Banor, jeni mësuar zakonisht të keni dorka, por sot kemi mënduar edhe për mëngjesin. Që të sjell mëngjesin të larmishëm dhe të shishëm, për ju është kujdesur stofi i Retro Prime. Retro Prime gjendet në qytetin e Gjakovës, rruga Marin Barleti. Vendi ideal për të gjithë ju që dëshironi të provoni ushqime të shishme dhe të kaloni një mëngjes apo drekë të këndshme me familje dhe shoqëri. Ju bëft mirë. Retro! Gjakov pra! No way, mos bom mustila, kush ka thon se nuk shema mira. Ah, nuk e shoj. Ai. Haide, tutu, mi se putezi fi. Nie chiar că Tom și Gomosela. Mira cum mă bucuram, nu cu gen. Și pe futuro, voiam cu cuper. Voi vize. Da, preti, berando. Mi ce-a pus zile ca? Mi-a rupt Ai, ce-a pus de amore. Oh. Shpejt, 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 që një tash min dilat, shek, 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 se më konë shak.